Drejtuesi politik I qarku Durrës për Partinë Demokratike Edi Paloka në takimin e tij të rradhës me banorët e Shkallnurit theksoi se programi I paraqitur prej kreut të opozitës është një plan I mirë menduar dhe I detajuar deri në 100 darkat e fundit, një program I cili përfshin të gjithë shtresat dhe ku çdo qytetar mund të gjejë veten. Është një program I llogaritur me centezio, 100 darkë për 100 darkë. Si realizohet, me çfarë realizohet? Gjithë programi ynë I llogaritur për një vit shkon 400 milionë euro. Me rritje pensionesh, me rritje pagash, me rritje ndime ekonomike, gjithçka është në llogaritje shkon 400 milionë euro. Në fjalën e tij, kryetari I Partisë Demokratike u shpreh se në 8 vite qeverisje janë vjedhur 6.2 miliardë euro. Kjo e përllogaritur nga kontrolli I lartë I shtetit. Këta kanë vjedhur për kësa janë pushtet, vetëm nga ajo që kanë vjedhur kontrolli I lartë I shtetit. Jo që janë vjedh që nuk duken edhe zhduken kështu për ditë, vetëm që e kanë zhjerë kontrolin lartë të shtetit, janë 6.2 miliard euro. Po kështu, drejtuesi politik I qarku Durrës I siguroi qytetarve se fitoria Partisë Demokratike në këtë zonë do të jetë me rezultate historike. Jam I bindur që jo këtu, në këtë zonë pra, në Vrazhbullë përgjithësi, por në gjithë Durrësin ne do të kthehemi rezultateve historike të Partisë Demokratike.